Vetit e trupave të ngurtë. Në këtë figurë kemi paraqit disa trupa të ngurtë, si lapsi, gota, sfera, guri e kështu me radhë. Pra, këta trupa themi se janë të ngurtë. Siç edhe kemi paraqit në figurë, madje edhe siç dim deri më tani, lapsi ka formën dhe vëllimin e vet. Gjithashtu, formë të vetën ka dhe gota, pastaj sfera, guri, goma, akulli e kështu me radhë. Këta trupa të cilët kanë formë dhe vëllim të caktuar quhen trupa të ngurtë. Prandaj, mund të përfundojmë se trupat e ngurtë kanë formë dhe vëllim të caktuar. Nëse këtyre trupave duam të ndrojmë formën dhe vëllimin, duhet t'i coptojmë, t'i kputim apo t'i lakojmë. Për shembull, nëse lapsit dëshirojmë t'i ndrojmë formën, atëherë nëse veprojmë me forcë mbi të, atë mund t'a lakojmë, por edhe mund t'a thejmë. Gjithashtu, edhe nëse gotën e qelçit e lëshojmë nga një lartësi mbi sipërfaqen e tokës, mund ajo të thehet dhe me këtë rast të ndrohet forma e saj. Edhe pse sfera metalike, siç e kemi paraqit në figurë, e dim se ka një formë dhe vëllim të caktuar, dhe ajo është jashtëzakonisht e fortë, nëse mbi të veprojmë me një forcë me çekan, mund t'ia largojmë ndonjë copë dhe në atë rast t'ia ndrojmë formën edhe sferës e cila është jashtëzakonisht e fortë. Në tabelën vijuese kemi dhënë disa trupa të cilët duhet të identifikojmë se janë apo jo në gjendje agregate të ngurtë. Pra, në këtë kolon kemi paraqit disa trupa dhe në anën e djathtë kemi nda gjendjen agregate të ngurtë për të shënuar po ose jo. Lapsi është në gjendje të ngurtë? Po. Libri është po ashtu në gjendje agregate të ngurtë. Do të thotë qarkojmë po. Ajri është në gjendje agregate të ngurtë? Jo. Po goma? Po. Uji nuk është në gjendje agregate të ngurtë, andaj qarkojmë jo. Përpiquni që edhe ju në fletoren e juaj të ushtrimeve të vizatoni një tabel të tillë dhe të shkruani disa trupa dhe pastaj të tregoni se janë në gjendje agregate të ngurtë apo jo.